Nuk është e këndshme të zbulojmë apo të gjejmë thinja në kokë, pasi ato tregojnë moshën dhe shumë herë na tregojnë disa vjet më të mëdhenj, si për femrat edhe për meshkujt. Ndaj të gjithë e duan Grey Way, një locion veçanërisht i krijuar për t'i dhënë ngjyrën e errët flokëve të thinjur. Është shumë i thjeshtë në përdorim. I spërkatni flokët e thatë disa herë, nga 2-3 në javë, dhe gradualisht do të vini re se flokët e thinjur po zhduken dhe ngjyra e errët do të shfaqet përsëri në flokët tuaj. Dhe përderisa kjo gjë ndodh gradualisht, nuk do të ketë ndonjë reagim të fortë nga personat që ju rrethojnë. Dhe kur të fitoni përsëri ngjyrën e errët të flokëve, do të mjaftonte nëse do t'i spërkatnit flokët vetëm një herë në javë. Është i sigurt, pasi nuk e dëmton shëndetin aspak, edhe nuk i bën flokët të yndyrshëm. Në të kundërt, u jep flokëve volum dhe ndriçim. Kjo metodë është shkencërisht e testuar dhe ndihmon në zhdukjen e 42% të flokëve të thinjur brenda 14 ditëve dhe 82% brenda 18 ditëve. Rezultati do t'ju befasojë. Grey Way është një zgjidhje drastike që gradualisht u fal flokëve tuaj ngjyrën e errët të mëparshme. Dhe ju do të fitoni kështu përsëri besimin tek vetja dhe do të ndjeheni të lumtur. Telefononi tani dhe Grey Way do të jetë e juaja me një çmim vërtet fantastik. Ky produkt vjen ekskluzivisht vetëm për telemarketing.